Përshëndetje zonja dhe zotrin, do t'jemi bashkë në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e kanalit 7 ku ndër të tjera do të ndiqni. Rikthehet kaosi dhe tensioni në parlament, opozita bllokon foltoren dhe ndes tymuese në sall, Berisha quan hapin e parë të mosbindjes civile. Bashkimi Evropian i dorëzon progres raportin qeverisë shqiptare, vlerëson goditjet e SPA kundër korrupsionit dhe kërkon zbatimin e reformave. Dëronjet foshnja që u gjetë braktisur në garazhin e një pallati në zonën e Yzberishtit në kryeqytet, policia arreston nënën 30 vjeçare. Ambasadori Amerikan në Prishtinë thotë se drafti i ri për asociacionin plotson të gjitha kërkesat e perëndimit, palët të pranojnë propozimin. Vjojmë më gjerësisht me lajmet. Edhe këtë të njëjtë, parlamenti nuk arriti dot të zhvillojë një seancë normale. Demokratët bllokuan foltoren me karrige të përmbysura dhe ndezën tymuese në sall. Ministri Brendshëm deklaroi se përdorimi i lëndëve kimike është vepër penale, por Berisha u shpreh se ky ishte vetëm hapi i parë i mosbindjes civile. Mbledhja e parlamentit zgjati vetëm 17 minuta e mes protestës së deputetëve të opozitës. Majoranca socialiste rrëzoi 6 nisma ligjore që ishin propozuar rreth një vit më parë nga demokrati Jorida Tabaku e deputetët e Partisë së Lirisë. 75 vota kundër nuk miratohet. Edhe këtë të njëjtë, deputetët demokratë vazhduan aksionin për të mos lejuar zhvillimin normal të mbledhjeve të parlamentit. Para nisjes së seancës plenare, ligjvënësit e opozitës ngritën një barikadë me karrige për bllokuar foltorin e kuvendit e më pas ndezën tymuese. Ministri Brendshëm Tauland Balla paralajmëroi opozitën se po shkel ligjin me aksionin e saj në kuvend. Vendosja e flagadanve, e lëndve kimike në sallat të mbyllura dhe të hapura nëse doni, është një vepër penale. Pavarësisht protestës opozitës, majoranca socialiste votoi ligjet e parashikuara në rendin e ditës, duke i dhënë fund një tjetër seancë kaotike. Përsëri mbrojnë Edi Ramën, përsëri vazhdon kolapsi i plot dhe asgjësimi i pluralizmit në parlament. Lideri i opozitës Berisha sqaroi sërish se kërkesat e opozitës janë të drejta që i garanton ligji themeltar i shtetit për deputetët e pakicës parlamentare. Sipas Berishës është kushtetuta ajo që sankcionon detyrimin e parlamentit për të ngritur komisione hetimore. Ndaj aksioni i opozitës do të vazhdojë. Nuk ka bojkot parlamentit. Këtu gjersa krijohen komisionet parlamentare, gjersa Edi Rama paraqitet. Gjersa të gjithë ata që kanë shkel kushtetutën. Kanë bush depat, kanë bush depat, kanë bush depat, dale, dale, ka kushtetut para ligjeve, ka kushtetut para ligjeve, mësoje këte. Je vajzëre, duhet ta mësosh, kushtetuta është ligji supremi një vendi. Qërsa të respektohet kushtetuta, nuk ka ma asgjë tjetër për parësi. Por në emër të socialistëve, kryetari i grupit Pledi Çuçi akuzoi opozitën se po bllokon parlamentin për shkak të problemeve personale që lideri historik i Partisë Demokratike Berisha ka me drejtsinë. Sipas Çuçit, e vetmja arsye pse janë rrëzuar komisionet hetimore është se objekti i hetimit duhet rishikuar. Është drejtë e padiskutueshme kushtetuese që ata të ngrenë komisione hetimore. E vetmja gjë që na bën, që mos kalojmë dhe mos miratojmë një komision parlamentar që ata kërkojnë nga këto kërkesat që kanë bërë, kanë të bëjnë të gjitha me objektin. Majoranca ka rrëzuar në harkun kohor të një viti 8 kërkesa të opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore, ndërkohë që pak javë më parë rrëzoi kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të ndryshuar anëtarët që i përkasin opozitës në komisionin e reformës zgjedhore. Çështje këto për të cilat deputetët demokrat kanë vendosur të mos lejojnë mbledhje normale të parlamentit derisa të plotësohen kërkesat e tyre. Ambasadori Soreka i dorëzoi progres raportin qeverisë. Diplomati i Bashkimit Evropian vlerësoi punën e SPAK që sipas tij po godet zyrtarët e lartë, ndërsa zëvendës kryeministria Balluku tha se dokumenti pasuron arritjet e Shqipërisë. Balluku njoftoi se marrveshja me Italinë për emigrantët do të kalojë në parlament. Në mungesë të kryeministrit Edi Rama që ndodhet në Francë për të marrë pjesë në forumin e paqes, raporti i Komisionit Evropian i dorëzua zëvendës së tij.
Berlinda Balluku e vlerësoi si progres raportin më të mirë të bërë ndonjëherë për Shqipërinë dhe veçmas në arritjet për luftën kundër korrupsionit. Edhe ambasadori i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, e vlerësoi këtë me gjithë vërejtjen në raportin e KE-s se korrupsioni është i përhapur në shumë aspekte të jetës publike. Është një nga pikat më të forta dhe askush nuk mund të thotë që kjo luftë bëhet nga drejtësia dhe s'ka lidhje ekzekutivi. Reforma në drejtësi vazhdon të mbështetet pa ndërhyrjen më të vogël nga kryeministri Edi Rama. SPAK ka arritur këtë vit të fundit rezultate konkrete në hetimin e disa rasteve të zyrtarëve të nivelit të lartë dhe është e rëndësishme të vijohet për të krijuar një rrugë solide, duke ndëshkuar kulturën e pandëshkueshmërisë kudo që ndodhet ajo, pa presione apo ndikime politike. Tre ditë nga nënshkrimi i marrëveshjes me Italinë për shërimin e përkohshëm të refugjatëve në vendin tonë, numri 2 i qeverisë bëri me dije se ajo do të kalojë për votë në parlament. Na vjen sinqerisht keq që ka politikan shqiptar dhe shqiptar të zellshëm në opinionin publik, që për arsye të luftës politike me qeverinë, arrin deri në pikën që të merren me ngjyrën e lëkurës të emigrantëve që do të strehohen përposisht në Shqipëri. The European Commission was informed, but... Ne kemi marrë tekstin dy ditë më parë dhe kuptojmë se ky tekst është vetëm një hap i parë. Për momentin është e parakoshme të japim një vlerësim për dokumente që kanë më shumë vlerë politike dhe jo ligjore. Në çdo rast, BE dhe vendet anëtare mund të bashkëpunojnë me vendet e tjera duke respektuar legjislacionin e BE. Për aksionin e opozitës, Balluku dhe Soreka bën këtë koment. Kush do të bëjë një mosbindje civile, del në protest. Por nga momenti që në protest nuk mblidhen dot njerëz, sepse nuk e beson njeri këtë lëvizje opozitare në këto momente, pasi dihet shumë mirë nga se është nxitur. It is unfortunate when... Është një fatkeqësi kur parlamenti nuk funksionon dhe ne shpresojmë shumë që parlamenti mund të kthehet shpejt në funksionimin normal dhe apeli ynë është që të gjitha partitë të përpiqen të punojnë për ta përmbushur këtë objektiv. Me përfundimin e shqyrtimit të legjislacionit shqiptar nga Komisioni Evropian, në dhjetor pritet të mbahet konferenca e dytë ndërqeveritare mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë për të kaluar në fazën e hapjes së grup kapitujve, ku i pari do të jetë për drejtësinë. Një ditë pasi gjykata lanë në fuqi masën e sigurisë për Sali Berishën dhe dhëndrin e tij, lideri i opozitës ka shpërsuar akuzat. Ish-kryeministri ka deklaruar se gjyqtarja Irena Gjoka është një kriminale e shkarkuar për korrupsion, ndërsa për prokuroren Enkelejda Milonaj, që jeton çështjen e ish-kompleksit Partizani, Berisha ka thënë se është e lidhur me bandat e Elbasanit. Lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi ashpër dy prokurorët Kraja Milonaj, që po hetojnë për çështjen e kompleksit Partizani, si dhe gjyqtaren Irena Gjoka, e cila vendosi t'i ndaloj atij daljen jashtë vendit. Në një deklaratë për mediat, ish-kryeministri Berisha komentoi vendimin arsyetuar të gjykatës speciale për masën e sigurisë ndaj tij, duke theksuar se gjyqtarja ka shkelur kushtetutën pasi më parë duhet të kishte marrë autorizim nga parlamenti. Kushtetuta në nenin 73.2 të saj, spika 2 të saj sankcionon, deputetit nuk mund të hiqet liria në çfarëdo lloj forme pa autorizimin e kuvendit të Shqipërisë. Mirë po, për Edi Ramën dhe mercenarët e tij, liria e lëvizjes jashtë shteti nuk përbën liri. Sipas Berishës, vendimi i gjykatës ndaj tij është shkruar në zyrat e qeverisë, duke artikuluar akuzat më të ashpra ndaj SPAK-ut. Larot e ti, kafsh të thermës George Orwellit, gjykatësja kriminele, e shkarkuar nga Sali Berisha si keqbërse për korrupsion, Gjoka, prokurori Gjelat i sigurimit të shtetit Kraja, dhe që qëndron sot në detyrë si një zuzar, pa ligjë dhe moral, prokuroria Enkelejda Milonaj, e denancuar 10 herë nga Sali Berisha, për lidhje të saj me bandën e Elbasanit. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit e krimit organizuar zbardhi vendimin e plot për masën e sigurisë, detyrim paraqitje ndaj liderit të opozitës Sali Berisha, ku sqaroi dhe arsyet pse nuk u kërkuar autorizim nga parlamenti. Prokuroria e posaçme po kryen verifikimin e pasurisë së dy kryebashkiakëve, Rakip Suli i Kamzës dhe Jorgo Goro i Himarës. Kryebashkiaku i Kamzës është kallëzuar dy herë në SPAK, njëra nga padit lidhet me pretendimet për abuzim e fondet e tërmetit, ndërsa tjetra me tenderin e pastrimit. Rakip Suli ka mohuar se ka pasur abuzime, ndërsa Jorgo Goro aktualisht është kryetari në detyrë i bashkisë së Himarës, pasi fituesi zgjedhjeve të 14 majit Fredi Beleri është në qeli për korrupsion zgjedhor. Ishte Fredi Beleri ai që kallëzoi penalisht Jorgo Goron për shpërdorim detyre me pronat në Gjilek të Himarës.
Prokuroria e posaçme mbylli hetimet për ish kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici në akuzën e korrupsionit të funksionarëve të lartë vendor. Ish kryebashkiaku arrestua më 16 qershor pas publikimit të videoskandalit seksual me Alma Kaçin. Edhe për protagonisten e videos, organi akuzës mbylli hetimet dhe i komunikoi të njëjtën akuzë, atë të korrupsionit. Nëse shpallet fajtor, Safet Gjici rrezikon nga 4 deri në 12 vjet heqelirje. Siguria kibernetike ishte fokusi i konferencës vjetore të NATO-s të mbajtur në Berlin. Ministri jashtëm Igli Hasani, duke ju referuar sulmeve të Iranit ndaj Shqipërisë, theksoi se vendet anëtare të aleancës duhet të rrisin bashkëpunimin për të garantuar mbrojtjen. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani në konferencën vjetore të mbrojtjes kibernetike të NATO-s theksoi rëndësinë e rritjes së bashkëpunimit të fortë brenda aleatëve për parandalimin e kërcënimeve kibernetike. Was confronted with a terrible attack by Iranian government. Pas sulmeve kibernetike të paprovokuara iraniane të vitit të kaluar, Shqipëria po përshtat një qasje të re dinamike në sigurinë kibernetike, duke rishikuar kuadrin ligjor, politikat dhe direktivat ekzistuese. Kre diplomati shqiptar deklaroi se qeveria shqiptare po punon për krijimin e një akademie kombëtare digjitale dhe kibernetike. Ne synojmë të hartojmë një strategji të qartë për të kapërcyer hendekun e ekspertizës, kryesisht nëpërmjet krijimit të një akademie kombëtare digjitale dhe kibernetike. Forcimi kapaciteteve mbrojtëse nga sulmet kibernetike ishte fokusi kryesor i aktivitetit të Aleancës së Atlantikut të Veriu të mbajtur në Berlin. E ditë pas ngjarjes së rënd ku një trevjeçare u dhunua dhe ju thye këmba brenda kopshtit privat Stinët në Tiranë, policia vuri në pranga edukatore ndhunuese Majlinda Dehima. Arrestimi i 48 vjeçares u kërkua nga Prokuroria e Tiranës për veprën penale keqtrajtimi i të miturit dhe më pas u ekzekutua nga uniformat blu. Paralelisht, Prokuroria ka nisur hetimet edhe për dy efektiv të komisariatit numër 1, Ylli Çako dhe Bledar Rushiti, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre. Ndërkohë, një grup qytetarësh duke përfshirë edhe fëmijë protestuan pas ditën e kësaj tejnteje para Ministrisë së Arsimit për të kërkuar që dhuna të marrë fund dhe raste të tilla të mos përsëriten më. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, foshnja që u gjetë e braktisur në një garazh në zonën e Yzberishtit nuk ka mbijetuar dot dhe ka ndëruar jetë. Foshnja e seksit mashkull u braktis sapo lindi nga nëna e tij në garazh, e cila kishte refuzuar të shkonte në maternitet. Fëmia i sapo lindur u gjet nga një banor i cili lajmëroi menjëherë policin. Eglantja i Sufi u identifikua më pas nga policia dhe u shoqërua në ambientet e komisariatit. Fillimisht e reja e mohoi, por më pas, pas mesazheve në celularin e saj që i kishte dërguar të ëmës, u vërtetua se ishte ajo që kishte lindur foshnjën. 30 vjeçarja u arrestua dhe akuzohet për braktisje të fëmijëve të mitur dhe pritet të përballet me drejtsinë. Sipas dëshmisë së saj, ajo e kishte fshehur shtatzanin për shkak se është e pamartuar. Drafti i ri për bashkësinë e komunave serbe në Kosovë i plotëson të gjitha kërkesat e ndërkombëtarëve. Këtë e ka konfirmuar ambasadori amerikan në Prishtinë, Hovenier, i cili i ka bërë thirrje palëve të pranojnë propozimin dhe të nisin zbatimin e asociacionit. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, ka thënë se draft statuti i bashkësisë së komunave serbe propozuar së fundmi nga Bashkimi Evropian i përmbush kriteret që kërkohen nga Shtetet e Bashkuara. Me lejoni të ju kujtoj qëndrimin e Shteteve të Bashkuara se si duhet të jetë asociacioni komunave me shumicë serbe në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës. Nuk duhet të kërkohen ndryshime kushtetuese. Të jetë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk duhet të ketë autoritete ekzekutive, nuk duhet të ketë një shtresë shtese qeverisë. Ne besojmë se ky draft statuti përmbush të gjitha ato kritere. Por ambasadori theksoi se fjalën e fundit duhet ta thotë gjykata kushtetuese e Republikës së Kosovës. Por në të vërtetë ekziston një subjekt që në fund mund të marrë vendimin nëse është në përputhje me kushtetutën e Kosovës apo jo, dhe kjo është gjykata kushtetuese. Është bërë një punë kujdesshme
në hartimin e statutit dhe dispozitave në fuqi për të siguruar që i vetmi organ në Kosovë që në fakt ka aftësinë dhe autoritetin për të përcaktuar kushtetueshmërinë e saj është gjykata kushtetuese. Ajo do të ketë mundësi ta bëjë këtë para se të hyjë në fuqi. Sa i përket publikimit të këtij propozimi euroamerikan, Hovenier deklaroi se nuk ka asgjë sekrete por ka të bëjë me negociatat diplomatike. Më tej ambasadori amerikan theksoi gjithashtu se ka pritshmëri të larta për të ecur sa më shpejt me procesin për të vlerësuar kështu edhe angazhimin e liderëve kryesor europian. On the timeline itself. Ka kërkesa që gjëra televizin shpejt. Qeveria Kosovës nuk ka arsye për të mos ecur përpara me këtë draft statut. Nuk ka të bëjë vetëm me asociacionin, ka të bëjë me zbatimin e plotë të gjithë detyrimeve që ka Kosova dhe Serbia në marrëveshjen bazë dhe aneksin e Ohrit. Këtë dëshirojmë të shikojmë. Jo zyrtarisht kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka pranuar propozimin e 21 tetorit për formimin e asociacionit. Nga ana tjetër, presidenti Aleksandar Vučić vazhdimisht ka deklaruar se nuk do ta njohë Kosovën si shteti pavarur, kusht ky për integrimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Arkeologët zbuluan në Himar objekte që datojnë në shekullin e 11 para erës sonë. Ato u gjetën në tumën e tretë të kësaj zone, e cila tregon shumë mbi organizimin e jetës gjatë periudhës së hekurit. Një tjetër tumë është zbuluar gjatë gërmimeve pranë varezës tumulare në Himar. Krahas varrave që përmban të kjo tumë, ekspertët gjetën edhe disa objekte arkeologike që i përkasin periudhës së hekurit të hershëm të shekullit të 9 dhe të 10 para erës sonë. Ato paraqesi një element tepër të veçantë arkitekturës së ndërtimit të kodër varrave. Mbas gërmimit arkeologjik na rezultoi përsëri se të kishim një varr të tretë tumalar, i cili mendohet se daton rreth 3500 vite më parë, brenda të cilit janë gjetur disa skelete, por janë gjetur edhe objekte arkeologjike, qoftë një maheshte apo qoftë edhe një enbalte e gjetur brenda varrit tumalar. Tuma ndodhet në shtratin e përrojit të Koramit, e për këtë arsye specialistët po punojnë për konservimin dhe rimbulimin e strukturave dhe varreve me qëllim shmangjen e dëmtimeve të mundshme nga prurjet gjatë muajve të dimrit. Sigurisht janë mjaft të rëndësishme qofshin për hartën e arkeologjisë së Shqipërisë, por qofshin edhe për treguesit e asaj zone, ku së pari po flasim për një vend mbanim 3500 vjeçar, së dyti do merren të gjitha skeletet e gjetura janë për studim nga antropologët që të studiojnë jo vetëm rreth gjinisë së tyre, por edhe rreth shkakut të vdekjes së tyre, së mundit që ata kishin pasur apo dhe objektet arkeologjike të gjetura brenda varreve që të na tregojnë për kulturën e asaj zone dhe më gjerë. Gërmimet në këtë zonë kanë nisur që prej vitit 2018 dhe kjo është tuma e tretë zbuluar brenda kësaj kohe. Po ashtu, zona po vijon të jetë pjesë e studimeve edhe në vijim për të mundësuar të tjera zbulime arkeologjike. Kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë, mirupafshim.